Një aksident I rëndë është regjistruar mëngjesin e sentës në aksin rrugor që lidh Lezhën me Laçin pranë fshatit Markatomaj. Një makinë është përplasur me një automjet tjetër ku si pasojë e goditjes së fortë, të dy mjetet përfunduan në një arë në anë të rrugës. Aksidenti u regjistrua rreth orës 7:24 minuta, ku automjeti me drejtuese shtetasin me inicialet VK 53 vjeçe u përplas me furgonin me drejtues 31 vjeçarin me inicialet LD. Nga përplasja dolën nga rruga të dy automjetet dhe si pasojë janë dëmtuar 53 vjeçaria dhe dy pasagjerët në furgon. 36 vjeçari me inicialet IK dhe I moshuari, 70 vjeçari me inicialet RD. 70 vjeçari mori plak të shumta dhe u transportua në spitalin e traumës në kryeqytet për asistencë më specializuar mjekësore, ndërsa dy të plagosurit e tjerë morën mjekim në spitalin e Lezhës dhe ndollën jashtë rrezikut për jetën. Policia dhe grupi hetimor që mbërriten në vendin e ngjarjes nisën hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti që la pas 3 të plagosur. Aksidentet në këtë periudhë të vitit në këtë segment rrugor janë të shumta për shkak edhe të fluksit të lartë të lëvizjeve dhe mos respektimit të rregullave të qarkullimit rrugor.